Një muaj që ke ikur, por nuk dal dot që këti. Sa herë që të shoh, më kujton nënën time. Shu bën të dhajo kur mërzitej. Çfarë ke? Pse je mërzit? Nuk më pëlqen kur pi. Prap në të gjëndje ti. E po, qa të bëjnë tani? Se kemi rëpunë në kësho. Shhh, kësho amaj. Se ka mërë mirë punë në kësho. Lajnë një jena dyja të bëjnë. Më silë një gotë ujë.
Po ikit shtrijem. Shkove në punë sot. Si se? Si se? Më duen legs, kemi qatë ham. Duen legs? Mosaro! Alice! Është të më mungon? Apo se s'më ke munguar në njërë? Alisa? Alisa! Më jep një gotë ujë. Dua të dal. Çfarë? Dua të dal. Dua të dalim bashk, një xhiro. Nuk po të kuptoj. Do që të dalësh xhiro? Po, si dilim dikur. Të lutem. Të lutem me këto kërkesa. Më lër e hatë se jam i vdekur. Qa? Qa do thuash? Qa do thuash? Dalosh? Po, pse e kishe një problem ti? Jo, thjesht dhe... Qa thjesht? Mos do të dalesh dhe ti? Po. Po mirë, ja dole, ku do shkosh? Nuk po të them që të dal vetëm, po të kërkoj të dalim bashkë. Po pra bashkë, po ku do shkojmë bashkë? Nuk e di. Po pra? Sepse nuk e di, nuk kemi ku shkojmë bashkë. Të lutem, kam qejf. A e kupton se ku po jeton? E kupton apo jo? Shikoj një rreth atë. Shikoj një. Shikoj dhe këtej. Nuk po kuptoj. Ti jeton në një krishtjell, Alisa. Krishtjell? Është burg. Ah, do me thënë, mund të pas kam burgosur ty. Po pse ça duket ty kjo gjë? Burgjo njëherë! Alisa, ti i ke të gjitha. Po të gjitha! Po të gjitha i kam përveç lirisë. Edhe lirinë e ke, por varet se si e përdor lirinë. Nuk po të kërkoj në gjithë madhe. A ka mundësi? Ti e kupton? Pse po të mbaj këtu brenda unë? E kupton? E kupton, maj! Unë të mbaj këtu sepse dua që të të mbroj. Mi?
Kam nevoj për mbrojtjen tënde, kam nevoj për mbështetjen tënde. O, e di çfarë se më mërzite tani hec. Të lutem, kam qejf. Mos më afro, mos më prek. Mos më prek pra tash, mos më prek, hec. Nuk duhet të shikoj fare në sy. Të lutem. Më zhuk të tash, më zhuk. Pavarësisht të gjitha, gjithmonë të kam dashur. Situatën deri këtu, vetë solle. Mirë, të lutem qetëso. Ço do? Do që të dalim. Hajde të dalim. Ja këtu qëndron e gjithë problemi se ti mendon se unë thjesht dua të dal. Alisa, të lutem Alisa. Çfarë do lloj gjëje që të më kërkosh, unë do ta bëj tani më një herë. Vetëm të lutem qetëso. Mos bëj diçka që do të pendohesh pastaj. Çfarë do? Dua ti. Ty dua! Gjitha këto që po i bëj vetëm për ty! Tere nëse më do të lutem, ulatë të lutem. Si ka mundësi që nuk më përfill fare? I bën gjitha këto që bën dhe nuk mendon fare për mua, nuk më përfill fare, si ka mundësi? Unë çdo gjë që e bëj për të mirën tënde, Alisa, ulatë. Për të mirën time. Edhe kur më qëllon për të mirën time e bën, ha? Shiko këtu! Edhe kur më bandu përgosur aty tërkos, për të njërën ti me e bënd! Ha? Mu përqish! Për ty e bëj! Ndo gjesh e bëj për ty! Për ty e bëj! Alisa... Alisa, të lutem qetëso! A nuk të vjen këty keq për mua? A nuk të vjen keq për mua, Alisa? Për veten time duhet më vi keq edhe të të vras. Sa unë të duhet. Unë të duhet. Please.
kam frikë të dalë aty jashtë.